Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të mos zgjoheni gjatë natës për të urinuar. Ju mund të jeni të njohur me këtë skenar, zgjoheni në mes të natës me një nevoj urgente për të vizituar banjën. Pas ti ta keni protësuar dëshiren, nuk mund të ktheheni në gjumë duke pasur nevojen për të shkuar në banjë disa orë për para se alarmi juaj t'ju ju zjoj nga gjumi, mund të jetë vërtet e bezdishme, sidomos nëse ndodh disa herë gjatë natës, dhe kur shdo që përjeton këtë, e di se sa i lodhur mund të ndjehesh ditën tjetër. Ky problem për e këshumë njërës dhe mund të jetë shkak i shumë arsyeve, por një arsyet është paracitur, nga studiuesit japonez dhe kjo mund t'ju habis sekreti që ndron në diet. Problemi i të pastrit nevojën disa herë gjatë natës për urinim mund të jetë për shkak të një çështje mjekësore. Siç e dim shumëca njerëzve, është një problem që shpesh bëhet më keq me moshën. Për për shkak se kur rritemi, nivelet e hormoneve antidiuretike zvoglohen gjë që e svëgëllon elasticitetin e fshikë zëson. Por ka edhe arsyet të tjera që mund të qëndrojnë pas tjirjes për të shkuar natën në banjo. Diabeti, fshikëza e tepërt, disa barna, apo zgjerimi prostatës të kmeshkujt, janë disa shëmbuj. Si dhe diçka ashe e thjesht, sa pyrja e tepërt, para shtratit. Por hun mutuesi tja ponez, zbuluan se një arsye mund të lidhet me dietën tuaj, më të në marjin e kripës. Në një studim prej më shumë se 300 vullnetarve, hulmutuesit zbuluan se një konsum një reduktuar i kripës në ziti njërzit të urinojnë më pak. Ajo që hulmutuesit japonez kanë gjetur, do të thot vetëm një ndryshim i let në dieta tona, mund të nëndimojnë në zvogëlimin ose madje ndalimin në kësaj qështje. Kjo pun shtron mundësin që thjesht modifikimi i dietës mund të përmirësojnë djeshëm cilësin e jetës për shumë njërës, thot autori i studimit. Nëse shkoni shpesh në banjë gjatë natës, urinimi mund të jetë simptome së mundjeve nga më të ndryshmet. Nevoja e shpesh të urinimi gjatë natës mund të jetë shenë në trup që po zhvillohet së mundje rezikshme. Urinimi gjatë natës mund të jetë absolutisht i parezikëshëm. Mirë për nëse kjo ju shfaqet më shpesh se zakonisht, kjo mund të jetë shenjë që në trup zhvillohet së mundje e rezikëshme. Kulmutu e si tregojnë që urinimi i shpesht gjatë natës mund të jetë simptom për kancer të prostatës. Kjo së mundje avancon nga dalë dhe shpesh nuk tregon simptoma dhe i sa të mori të mos rritet, a e sa të rezikoj funksionimi normal të traktit të urinimit. Hulmutimet e derita nishme se këson që këto stimtoma të këtila nuk bën mirë të i njëroni. Nevoja e shpesht për të urinuar, po sa qërish gjatë natës, ose nuk mundin të duroni që të mos shkoni në tualet. Vërstirësit në filimin e procesit të urinimit mundime gjatë urinimit dhe përsëritja e shpesht e ndjenjës që nuk e keni zbrazur, plotësisht fshik zëntuaj. Gjithashtu, nga simptomat mund të shfaqet dhimbja e ishtrave dhe dhimbja e shpinës, ndërka që ekspertët shëndetësor këshilojnë që sa më par të kërkonin dhimën e mjekut nëse ju ndjeni këto simptoma. Urinimi e shpesht gjatë natës është një shenjë që nuk duhet urinuar, Në rastin ku nevoja për të urinuar, ju nëzirë gjumin duhet trajtuar, pasi nuk është shenjë që duhet i njëruar. Madje dhe njëra e urinës i, do të thot shumë për shëndetin. Reth një në tretë të rritur, bimo shën 30 vjeqë, thonë se duhet të ngrihen në mes të natës për të urinuar, dhe kjo rritet në 2 të tretat e të rriturve, bimo shën 65 vjeqare. Personat të cilët vuajnë nga kjo gjëndje, shpesh duhet të përdorin tualetin më shumë se një herë në natë. Nuk është vetëm shqetësimi se duhet të qahesh nga shtrati. Gjumi ndërprer është i lidur me një rezik në rritet të diabetit, simptomave të dopsuara të imunitetit, sëmundjeve të zemrës dhe madi disa kancereve. Ajo gjithashtu mund të shkaktoj problemet të shëndetit me ndorë, të tila si ankthi, depresioni dhe psikoza. Një ekspert thotë se njërzit mendojnë se ngrite gjatë natës për të shkuar në tualet është vetën pjesë e rritjes, por nuk duhet të jetë. Gjumi i dobet mund të dëmtoj se shëndetin tuaj. Kështu që njërzi që po ngrien, disa herë në natë, duhet të shkojnë të këmiku i tyre për të parë se qfar për shkakton këtë. Lajmi i mirë është se kjo mund të trajtohet, kështu që ju nuk keni nevoj të vuani në heshtje. Një gjumë natë i ndërprer mund të ketë një ndikim të gjërë në shëndetin ton fizik dhe mendorë. Produktiviteti, mardhënjet dhe suksesi i karierës mund të ndikojnë. Redaktori që ndrës kërkimore, tha se mungesa e gjumit, mund të ndikojnë në të gjitha format e funksionimit mendorë duke e bërë shumë të vështirë të përqëndrohesh, të kujtosh gjërat dhe të marrë aftësi ose të të reja. Jo vetëm që mungesa e gjumit mund të shkaktoj së mundje, por urinimi gjatë natës mund të jetë gjithashtu një shenjë tyre. Të gjëndje mund të shkaktoj nga një mbi prodhimi i urinës që mund të jetë simptom për kushte më sterioze. Urinimi të pruar, i tepruar i quajtur poliuria është kur ju shkarkoni më shumë se 2.5 litra në ditë. Kjo mund të ndohë sepse jini duke pyrë sa si të te për të lëngjeve, ose mund të jetë simptom e diçkaje më serioze, si diabeti tipi 2. Ajo gjithashtu mund të jetë një shenjë e infekcionit të fshikësës, gurëve të veshkave, dëmtimi të veshkave dhe prostatës të zgjeruar të këmeshkujt. Një person që ka diabet të tipi 2, ka shumë sheqer në gjakun e vet. Veshkat reagojnë ndaj kësaj, duke nxjerrë atë nga gjaku dhe në urinë. Gjë që rezulton në nevojën për të urinuar më shpesh. Në mënyrë të ngjashme, nëse keni probleme me veshkat tuaja, si janë gurët, atëherë ju do të urinoni më shpesh dhe problemi mund të ndryshojë mënyrën e funksionimit të veshkave. Nëse mendoni se urinoni më shumë se që është nërmalja dhe filoni të vuani nga dhimbja shpinës, humbja e peshës, djersitja gjatë natës, dopsia e këmbëve ose ethet, ju duhet të takoni me mjekun tuaj, sa më shpejt, ashë më mirë. Problemet shëndetsore që shkaktojnë urinimin gjatë natës. Të urinosh natën nuk është ta që nërmale sa njërzit e mendojnë. Të zjuarit orar pa orar, për të kryer këtë nevojë. Lidhet me disa probleme shëndetësore dhe jo vetëm kaq. Gjatë gjumit, rritja e qarkullimit të gjakut në veshka mund të përshpejtoj prodhimin e urinës, por urinimi i shpesht është sinjali i shqetësimeve të përmendura tani. Me kalimin e viteve, niveli i hormonit antidiuretik bie djeshëm, duke shkaktuar pas dekadës së shtatë të jetës dhe urinim të pave dishëm. Mund edhe të, të vuani nga një infekcion i traktit urinar. Këmbë tuajat të fryra mund të jenë shkaku i urinimi gjatë natës. Ju mund të vuani nga së mundja diabetit ose duhet konsideruar si shenjë parlajmëruese e kësaj sëmundje. mundje. Së seksualisht të transmitueshme shkaktojnë gjithashtu ndjesin e urinimit gjatë natës. Mund të keni problemet të prostatës. Nëse jeni të sigurt që nuk keni as një nga problemet të përmëndura, atëherë urinimi i shpesht mund të lidhet gjithashtu edhe me sasin e lëngjeve që ju mund të keni konsumuar afrë orarit të gjumit. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësë i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palemin dhe që e pat video në tonë. Shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!